Ndërhyet rehabilitusë në infrastruktur në lagjen Haxhias të Elbasanit po kryen çdo 6 muaj, ku paralelisht punohet edhe me ndërmarrjen e punëve publike, duke përmirësuar rrugët, sistemimin e ujrave të bardha dhe trotuaret. Kjo ka sjellë një lehtësim televizjeve për banorët e lagjes në fjalë. Lagja Haxhias u përfshi nga një proces riasfaltimi që ndodhi në gjithë bashkinë Elbasan, por në rajonin nr. 5 ne konkretisht do të thënë kemi mbyllur bllokun e pallateve në zonën e Haxhiasit, konkretisht bllogu i pallateve tek banesat, siç i themi ne. Janë riasfaltuar pjesa më e madhe e rrugëve, konkretisht rrugat Sebraka, Sabahudin Baja, Shah Dylgjeri dhe Sulejman Demiri. Vet banor shprehen të kënaqur pasi, siç thon vet ata, në këtë zonë nuk ishte kryer asnjë investim që nga viti 90. Kjo ka ndikuar shumë sepse kjo ka qenë shumë problem, sepse këto asfaltimet kanë qenë bojqyn kërë bënë palatet, edhe s'ka qenë vendorë. Ma parë nuk ka qenë kësho, o e lumë që ndurët kërë bashkisë janë në rrëgëdhu palatet, janë në shumë me ngjyrë, me gjithë gjanët, edhe me lulishe. Ndërko, 15 kantiere janë të hapëra vetëm për infrastrukturën rrugore në Elbasan e që pritë të përfundojnë brenda muajt gusht. Ky transformim është një dëshmi e përkushtimit të bashkisë Elbasan për të përmirësuar cilësinë e jetës së qytetarëve dhe për të kthyer zonat informale në pjesë të integruara dhe moderne të qytetit.